Absolutisht, do tjetë shumë vështirë, sepse në bashkimin Europian kemi autokrat të cilët e dojnë zotin Trump në krye të SBA-ve, si që janë Viktor Orban, po edhe zonja Meloni, po ashtu, e cila flitet se është të jetë afërt me Elon Musk, dhe natyrisht se një fitore zoti Trump do ta shqetësoj shumë BE-n dhe do ta vë në pikpyetje po ashtu politikën franceze ndaj SBA-ve. Është tetë anekdotike e smelala se një krahasim i tillë, nëse e marrim për shembull në Francën, një njeri si Donald Trump në Francë nuk ka gjasa të zgjidhur presidenti i Francës. Nuk është në kulturën politike franceze. E kemi pasur rastin e Nicolas Sarkozit në periudhën 2007-2012. Nicolas Sarkozy është zgjedhur presidenti i Francës në 2007, mirë po gabimet e tij të pakta që i ka bërë gjatë presidentit së tij, francezët nuk ja kanë falur. E kanë zgjedhur një socialist në 2012, në zotin Hollande. Nicolas Sarkozy është munduar prapë të rikthehet në skenën politike franceze në 2017. Por prapë francezët i kanë thënë jo. Nuk do të kthehemi. Kanë zgjedhur zotin Macron. Po mirë, Marine Le Pen nuk është pak e ngjashme me Donald Trump, nuk i afrohet pak edhe si e ka pritur ajo fitoren e Donald Trump. Sepse... Po, Marine Le Pen është diçka tjetër, sepse është parti nacionaliste dhe xenofobe, mirë po, dhe Marine Le Pen në tri zgjedhjet e fundit, ajo nuk arrit të bëhet president e Francës. Sepse, mund tjetë një motivim, një optimizëm i ekstremistëve fitoria e Donald Trump, sepse ne shojmë ato çfarë ai ka për emigracionin, apo për politikat nacionale, Make America Great Again, pra duket se shkon pak në linjen e ekstremistëve të Europës. Po, po, mirë, po, kodi zgjedhor nuk është i njëjti si në Francë dhe në SBA, sepse vota popullore e zgjedh presidentin francez, edhe pse në Rom vota popullore ishte karshi Donald Trumpit, cili ka edhe në votën popullore është fitues. Në të gjitha deri tani. Në të gjitha deri tani, absolutisht. Në Senat, absolutisht. Në Kongres, në votë popullore, në kolegjin elektoral. Po, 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 amerikanët, si që duket, kanë vendosur të kenë një prezident të fort, dhe jo ndoshta një prezident të grua. Mirë po, kjo është dilemave aktualisht në debatin francez, të gjithë e presin se si të punojnë qeveritarët francez, qeveria franceze, prezidenti me një administrat nga Donald Trump. Mirë po, të gjithë po ashtu e flasin se një njeri si Donald Trump në Francë nuk do të kishte mundësin të president duke u bazuar dhe në aferat juridike po ashtu të zotit Trump. Mirë, Selan, cila do jetë qasja e shteteve të bashkuara në Ballkan, sa vëmendje do të arritë të zërë Ballkani duke parë gjithë këto sfida dhe duke u bazuar ndoshta pak edhe tek eksperienca e parë e mandatit 4-vjeçar të Donald Trump? Po, krejt varet se me cilët protagonist do të punoj zoti Trump në Ballkan. A do të rikthej protagonistët e epokës 2016-2020, zotin Grenell dhe disa të tjerë. John Bolton është larguar nga zoti Trump dhe ishte të jetë kritik ndaj këtyre ditëve. Ju thoshte amerikanëve që mos të rizgjellët, mirë po me sigurizm ndoshta Richard Grenell do të kthehet në ekipin e tij sa i përket politikës ndërkombëtare. Vërtet që çështjet me Ballkanin do të jenë më të vështira si për Kosovën, duke u bazuar se zoti Trump është të jetë i afërt me zotin Putin dhe a do ta kemi një çështje më shumë pro-sërbe të zotit Trump së administratës së tij, këtu mbetet për të parë. Mirë po, cilët janë protagonistët që do të punojnë në ekipin e tij, si që thate dhe jo më herët e Smeralda, se kush do të jetë sekretari i shtetit, e tjera, këtu mbetet për të parë.
E vërtet që Donald Trump ka premtuar se konfliktet në botë do t'i zgjedh, do t'i ndalë brenda 24 orëve, siç është ai në Ukrainë e tjera e tjera. Mirë po, politika ndërkombëtare, diplomacia nga njerë është shumë çështje të jetë e vështirë dhe nuk mund të zgjidhet ashtu siç pretendon në mitinge zoti Trump. Ballkanin natyrisht që edhe nga Ballkani pritet të ketë ndoshta lëvizje dhe maturi politike që ta përballoj një mandat katërvjeçar të republikanëve dhe konservatorëve. Më shumë besoj se republikanët dhe konservatorët do të jenë të fokusuar në interesat amerikane dhe strategjike të tyre, ekonomia, inflacioni e tjera. Mirë po, natyrisht se botën e presin shumë raporte ndërkombëtare, jo vetëm konflikti në Ukrainë, po lufta në Lindjen e Mesme, dhe a do tjetë Ballkani pjesë e republikanëve mbetet për të parë. Në Kosovë duket se kohët e fundit ka pasur një shqetësim, madje edhe në atë tip sondazhi që bëri Gallup se si do të orientohej vota e europianëve, duket se shqiptarët e Kosovës kishin një besim më të madh apo një mbështetje më të madhe për Kamala Harris. Ndoshta i trëmbem rikthimit në tryezën e bisedimeve të asaj çfarë u diskutua, u fol në fakt në mandatin e parë të Donald Trump për një ndarje të Kosovës, një shkëmbim territoresh.